arritur një akord, pra palët, federata dhe trajneri Silvinho, kanë negociuar, kanë rënë parimisht dhe akord. Alban, duke qenë se ti je pjesë shumë e rëndësishme e strukturave të Federatës Shqiptare të Futbollit, din të një gjë më tepër? Puna Silvinhos është kjo që nga gjithë është vlerësuar dhe normal presidenti që një janar, do më thënë, që në muaj për para, se normal nuk është si trek futbolist, është po atëhere nga puna, nga pëlqimi dy palve, u arritur si mirë kuptim për t'i afruar një kontrat, pra që një janar është afruar kontrata, dhe gjatë gjithë kohës, Silvinho ka qeni përqëndruar tek skuadra, mendon të vazhdimisht për skuadrën, dhe pjesën e kontratës nuk do të ta përmende, sepse ishte diçka që do t'i shërbente në basi të dhite koha. Besoj koha ka ardhur, dhe Silvinho është nga ato që besoj është ndjerë mirë, nga ato trajnjerë, që tek pjesë ekipit tonë kombëtar, ose tek pjesë stafit të nacionales tonë, është ndjerë mjaftë mirë. Ate e ka të reguar së është se ne po e lavdrojmë punë e ti dhe i po negocion me ne, sepse ne e duam atë dhe. Ajo është dëshirë e dy palve, mendoj, dhe besoj që akordi do arrijet. Do arrijet sepse është një trajneri cili ka gjetur kimin me grupin, grupi ka gjetur kimin me trajnerin, dhe kjo është një shumë rëndësishme në futbol, në ena pjesë e futbolit, të dy qofë unë dhe qofë Mireli, dhe dim që zakonisht kur ka kimi në dërmjet grupit dhe trajnerit, pjesa tjetër drejtuse është ajo që e bashkon dhe mban të lidhur këtë kimi. Josa, pritet të firmos një kontrat drejnë në 2026, pra drejnë në fund të fazës kualifikuese të botërorit, atë duket një vendimi logjikshëm? Të gjitha gjërat në duket logjikshme, e vetë me gjërë që së në duket e logjikshme, është që kjo punë duhet kishe përfundu më përpara, jo të lente deri në fund, dhe nga momenti që palët janë të knaqëra me punën e tyre, tu s'ka shumë rëndësi që ka harmoni në grupë e tjerë e tjerë, edhe trenerët e tjerë kam pas harmoni në grupë, por... Me përshtim të Panuçit. Po, me përshtim të Panuçit. E shasti veçanë. Problemi është që ky trener erdhi këtu, u vlerësu puna ti, u vlerësu puna ti nga gjithë opinioni sportiv, pra dhe ato që mund të kishin në aji... Pikpytje. Jo, pikpytje, nuk është problemi pikpytje. Edhe ato që mund të kishin në aji kontradit në këte drejtim, pëse erdhi trener, kombëtare, Silvinho, etj. Aji të regoj komplet opinioni sportiv që unë për bëj këtë punë dhe për bëj mirë. Qovë nga përzjedit që bërit, qovë nga mënyrës e si lujti skuadrë, sepse më sarojmë se i ndryshojt dhe mënyrën e rështimit skuadrës. Kështu që nuk ka nevoj të pyte mun për këtë problem, vetëm unë jam... Në dyjnë e këtë? Jo, jo, nuk kam nevoj të pyte mun, sepse... I bje të pyte mun, sepse... Ja, me është opinion nga jashtot, ti si e ke pak. Kompetencë e imja nuk është, kjo është kompetencë...